Chopin. Ah, Chopin. Ah, bitte. Ja, mit Chopin. Was? Chopin. Oh. Ja, bitte. Hat schon eine Probe. Juridiku. Jo, jam shumë keq. Çfarë thua? Pse? As puna zë. Po ta moti mos shkolle, le shkollën yra elektricista diu. I drau ligë dhe as kudo mëson. Po rash nga shtylla unë bre. Po çfarë shtylla? Po më ato mirun kam iku për lezë. Ta si gabimet që kam bërë mos zgjua ti ti bësh ti. Ma fal. Se nuk i nuk i ke se kam tek tovide këtu. A po. Kam si si vllo. Edhe unë kam si vllo, po kam një profesion për ty. Nuk ka dërmend jam. Ku ti më vjen keq për ty? Do futi në kuzhinë. Do futem në kuzhinë, çfarë në kuzhinë? Po s'ka. Qa thua? Po jo se s'be... Po se bera kuzhunje? Po jo. Po jo, më më nga mua. Po më më nga mua ta shi. Le të më vijë gjunata që ke unë që shkolla. Do t'a mendoj unë sot edhe do t'a shikojmë qa do të bëjmë. Do t'fut kuzhunjerë. Kuzhunjerë, arroj. Kuzhina? Po. A jo dhe jo. Ka një profesion për ty. Ka një dërmen nga. Ku të më vijë keqë për ty? Do t'futin kuzhunjerë. Ku i kua? Blokjerë të bëjmë. Më mirë blogger, se sa të rektu me mintë. O Silf. Qarë bëna ty ore? Atë vija të them. Po, iko përse kam pun të ashtë jo, përse jam duhet të mbaroj një gjë këtu. Të lutem, se vetëm ti mund të më dimosh. E mirë, hajt, hajt. E rrosh. Hajt po shkurt, o? Shumë shkurt. Mere këte kam blesh të kantinali. Oke, okay, rrosh. E shumë e mirë. Ha, edhe... Silf. Ti producent. Po. Biznesmen. Njëri e zgjuar. Rofsh, bjeri i shkurt e nato, ha. Do më dimosh të bëhem model. Blogger, si mund të quaj. Duhet kem njërës të m'japin like, të m'japin komente, se nuk kam fare në fakt edhe. Duhet të më bësh blogger. Unë mundë. Shiko, që mundesh, mundesh, ore, se kushdo mundet, e kupton? Domethënë nuk është se është në një problem, ta shi e rëndësishme është ti ta kesh ndarë mundin me vetën tënde, e ke ndarë mundin ti? Po, okay. Dhe ti e personi i vetëm që mund të më ndimosh. Okej, okay, ta shi shiko, kur fillon një profesion të ri, gjëja kryesore është që të mësosh nga profesionistët, nga ata që kanë shumë kohë që e bëjnë një gjë. Kështu që unë njoh disa blogere që kanë vite që e bëjnë këtë punë, do t'i marrë në telefon dhe do t'i them do ma ndihmoni këtë mikun tim, thjesht ti mos më nxirr keq. Jo. Mos më nxirr keq, mos lër na me ato se pastaj do thonë po bëhet çfarë më bëre, çfarë këmë dhe etj etj. Mirë? Tamë. Në rregull. Edhe kaq. Pastaj do shohësh me kalimin e kohës a do dali, a do jetë gjëja që ti ty të intereson apo jo. Mirë? Po kur fillon? Shikoj, gjërat e mira fillojnë direkt. Kështu që unë ti marr direkt në telefon. Edhe do t'i pyes, edhe do t'i them që shiko do ma ndihmoni pak këtë mikun tim. Edhe... E dija, unë prandaj erdhat e ty. Okej. Okay. Me ka si një. Alo. Alo. Po. Po pyes këtë orin. Gjansel, po. Shiko, kam një mikun tim që do të bëhet blogger. E ke parasysh, është fiksuar, është a do ta ndihmosh pak? Do ta bësh për mua? Faleminderit. Shiko, unë e di që je impenjuar, po tash je nuk është se do të marrë edhe shumë kohë kjo. Se po merresh edhe jonën, po ajo e ka fikur. Po i ka telefonin e fikur, po, se kisha një problem, baba. Okej, okay, mirë, atëherë po i jap numrin tënd unë dhe do të marrë këtu për një këshill kur të ketë një këshill edhe do. Mirë? Po mirë, asha vëm. Regu. Do të marri në WhatsApp kur të ketë internet, se nuk ka ofertë. Mirë? Mirë, hajde. Mirë, hajde. Ciao. Okej, hajde, ciao. Pasë një shokullë vetë, që dasha do blogger. Blogger? Kush është këtë? Ja, ta shofim njërë, kush do në marri në telefon, se ti? Pak në të në pagoj, apo? Ja, pra dhe kjo punë baroj. Edhe, ta shi ti, do t'jap në minun edhe fillo punë me këto, mirë? Edhe hajde ik ta shi. Edhe më falë që të qada k***** si. Oi. Gota, jam ai shoku i Silvit. Po po, ja, më tha Silvi, ha? Si mund të ndihmoj? E, çfarë të bëj tash? Po tani, kur ta nisur për këtë pjesën blogut, do të dish kur ohet, nisem me pjesën e kafes. E mirë. Ti bëj më këto tash, të çoj foto në WhatsApp. Po mirë, ha, filloj një edhe më çon në një foto më vonë. Një këtu,
këtu të dhejët. Edhe mullajqet. Mollzat se thash mullajqet. Shejtan. Kam betur mendin të dhejët. Mullajqet. Mollzat. E ona, mirë kam dalë shru? Në qofë se kam dalë bukur? Ma konfirmo. Se ta qoj video se e di unë që po ta qova foto nuk dhe kuptosht ta ma me kapë. Zishtë e ka ky. Oza, zë bëka për shtatë mund. Qëtë i temë në e qështë jetër? I thuaj për veshë e ndoshta mos për shtatët më mirë. E do i thuasht në i gjëti? Po ma e pëse i flasohë. Ami, hajë. I shkruar i thuaj. Ja, se mori vetë. Alo. E, te irti fotua. Po bo, e, shumë skandaloze, seriosisht, nuk bëm për këtë punti. Me vërteme. Me vërteme. Me vërteme. E, dëgjo, për mendimin tim, gjendë një veshje të lezetshme, se mendoj se ka për të ecur shumë. E, mira, të vishem mund të ashi. Vishem unë me, vishem unë. Do shvishem mirë, pas e do vishem. E, të qoj foto pra. Tung. Oke, hajde. Hajde se po të pres. Hajde. Ha, që ha? Do gjendë në një veshje, ta edhe... Do ju njës foto. Do e pravon, da? Hajde të shofën në një. Alo. E, a i shoku i Silvit jam unë. Po, pra, po, e pame, dhe në të foton, po shiko, ti nuk kurse ishe kesh, mirë isha, po, unë mendoj që edhe për pjesë në veshën e mos ta bësh. Po, qarë në thua ti gotë të ashtë, më vikis të ashtë, me kapin e bera të ashtë. Më mirë, provo me një gjë tjetër, për shumbull, me një blogger ullëtimesh, travel blog, për shumbull. Unë u vesha u regulova u bera ti... Nuk me e fare. Po jo më jo, ti din njerë bë një shëtitje, shif bëjt sa fotot bukra në sa vëndet bukra veçanta, edhe provoj njerë vetën. Duhet ecë shumë, kupton? Ecë e ecë, dhe nga qimë do gjithë në event, se ka vëndë plotë. Mirë. Haj. Ca. Alo, hamo Renato, si po të shkonë? Vaj, farët, vaj e spita! Ha, u bërë e blogger. Blogger? Qa blogger më, unë e bërë kushinjer? Je bërë kushinjer? Ta thaj pitet për, sa për nga për? Falendej shumë ti. Ore, se po të gjëjt sa zhur, ma, ty që po për? Uj, nësimi, se më të gjëta, nësimi!